asnjë lloj ndrojtje. Kiara Titon pranon hapur se është e dashuruar me një këngëtar kur pyetet nga banorët e Big Brother VIP Albania. Por fanset janë shumë konfuz për përgjigjen e Kiarës, e cila nuk e ka cituar se me kë. Por pyetja është: me Butrin Timerin është e dashuruar Kiara Titon apo me Luiz Ejllin? Sepse dihet tashmë edhe Butrin Timeri ishi dashuri i saj, ka qenë këngëtar, por edhe Luiz Ejlli ka qenë këngëtar dhe vazhdon të mbetet ende. Pra, me kë është e dashuruar Kiara Titon? Me Luizin apo me Butrintin?